Ali, cili në audicione kishte bërë një rap këngë për kushtuar babit të vet, mirë po që në habitim, e ka ardhur po ashtu edhe sot në këto audicione, shopim se kush është. E, Adrian, çfarë na ke përgatitur sot? Sot kam shkuar një këngë rap tjetër. Skena për ty. Faleminderit. Një duart trokitje për Lorencin. Lore, mikrofoni për ty. Si kënga sot? Sot është një këngë tjetër, do më thonë një gjë më lartë. E njëkin së bashko. Faleminderit. Shot record. Shka po na vi letra, dëme na mshelta, jena na mbreta, kërsët bërreta, bye bye for life, ste qaj oketa, qau të nënkra, mësh me paketa, jo me duhan, po je shilketa, 13 veç jam, po rebin e djek, kam si aeroplan, ma nal se keta, s'kam se mushtu, lojën e kam timen, këta janë lëtoru në market fitimet, ti vesh po folu në i bëjdalimet, po sem si ju shirë që më gjën dryshimet, unë jam grabi qo repi preja ime, s'jo mi le qo lën e lën pa hile, u lëdhëm të nesh preja e shëkotim, ha? Ta shka druloja, ljumë për dhe në gjoja, ta kejtë të talë që për këtit besoja, keqa menoja, e boja, e thoja, te i lill boja, ndrat e pak loja, eliminoja, qa nuk e doja, telefonoja, hejtarve ju thoja, që unë ja dola, topin ua morat lutem sa është tora, ma vonë bisedojna. Da një mu po, ju qoj havo, rebin e du, për qa ta se lo, ka loshin gra, mos u shtyni me na, të re që kom zene nuk shimi mo, ma në cë na, ti s'mun është me po, qa po don mo, a po të me sho, kur të lim sken, ti nuk po bon zo, s'mun e dila luonin me vro, krita, qastin mërdi rastit tur ma bërtasin për muket po fjasin ta dhash mesajin fën shkele gazin e në nëndryshe po nuk e shpoqin veç me 200 kilometrajin pa diskutim jë ma i qorti korri sukses ti pjas pejnati fort ka me hi pa unikati Falem dhejt. Yeah, bënë një gati. Kështu ishte, ha? Kristi! Bënë një gati, Kristi! Ja, ne jemi gati. Djalli besoj më duket poezin e kryon vetë, pastaj, po? Tekstin e për vetë. Tekstet? Tekstin gjithin vetë. Gjitha, gjitha, është i përgjithë shumë. Shumë bukur. Teksti e shumë dhe më thanës, të rëj shumë suksese, erdhe shumë bukur, për brezin tëndë, për moshat të reja, i shumë perfekt. Shumë falim dhejt. Shumë suksese. Apo di mira, apo di këtë. Bravo, atë mikrofonë e malje, ty suksese, i këtë ikdja ndej. Një big up, si unë djeve më? Shumë jetë posenuar, por edhe në të njëtë në kohë shumë i knaqër. Të në avish me diçka më të fort herën tjetër? Shumë më të fort edhe shpesojt përgatitëm shumë më mirë. Të ketë surprizë, të më thonë. Besoj se po. Suksese. Faleminderit.